Tashmë pjesën më të madhe jemi duke kaluar në shtëpi, ndërsa jemi duke jetuar mes saj botës virtuale. Na duket e pamundur dhe e vështirë për të përfshirë në aktivitet fizik. Jemi në një lidhje me Skype me Rilanda Bakalli, specialiste aktivitetit fizik dhe fitness. Përshëndetje Landa. Përshëndetje Nela, faleminderit për ftesën. Kënaqësi uroj të jeni mirë. Edhe për ju. Sa e vështirë Landa duket për ty tani që nuk mund të ushtrosh palestër apo edhe të dalësh në natyrë? Patjetër, që edhe për mua është një sfidë, si të gjithë të tjerët, por sa më të dobët që jemi, aq më të fortë bëhemi. Dhe mundojmë që në këtë kohë të mendoj pozitivisht dhe të fokusohem më shumë në gjërat që më bëjnë të ndihem mirë. Por shumëll nëse do isha në jetën normale, nuk do kisha shumë kohë për të marrë me fëmijët dhe do ishte pamundur që të bëja kaq shumë pushime. Në vërtet. Dhe mua më duket kohë e mirë për të qëndruar me familjen, për të gatuar, për të bërë gjëra që as nuk i kam menduar që mund t'i bëja, por shumë që të gatuaj ëmbëlsira. Pra ke shfrytzuar gjithë ditën, nuk ke mërzitur? Jo, e kam shfrytzuar, por nuk mund të them që është mirë, ka shumë gjëra që më mungojnë, madje shumë, më mungon aktiviteti që bëja jashtë, më mungon koha me pjesën tjetër të familjes, me miqtë mi të mirë, gjitha. Do doje që ti riktheshe sa më shpejt normalitetit, besoj, normal? Absolutisht po. Po tani që e kemi ullur palestrën, je fokusuar në aktivitet fizik nga shtëpia, e të kemi ndjekur online, ti vazhdon pa pushim çdo ditë përmes videove live në Instagram, duke demonstruar ushtrime për të gjithë ne që jemi në shtëpi. A ka një interes në rritje nga ndjekësit dhe jo vetëm që të bëhet aktivitet fizik edhe në kushte shtëpie? Po, Enela, në fakt në këtë kohë kam qenë aktive në rrjetin social Instagram, me live-et, jam përpjekur që të bëj një gjë pozitive, një gjë të mirë për gjithë, pa menduar për më shumë për ndjekësit, por duke menduar për persona që më ndjekin dhe sa efekt do të kishte kjo stërvitje tek ata, qoftë nga ana psikologjike, qoftë nga ana emocionale, ose për të ndjerë mirë dhe për të bërë diçka në grup. Ka qenë një plan B në fakt që sa mora vesh që do kishte mbylljet palestrave dhe kisha menduar që edhe kështu ishte një formë mirë që mund të funksiononte dhe që besoj po funksionon. Po, në fakt ne Landa jemi mësuar të themi se nuk bëj dot abonim palestër, ushtrimet në shtëpi nuk vlejnë, nuk kemi kohë, janë justifikime këto? Ndonjëherë gjërat nuk janë me të thënë, por janë me të dhënë. Njoh shumë nëna që janë të afta në karrierën e punë, në tyre, në punën e tyre, janë të përkushtuara në familje, por njëkohësisht janë edhe shumë aktive, të paktën flas për pjesën e palestrës dhe i shikoj me admirim dhe i përkushtohem atyre. Janë shumë korrekte në të gjitha. Dhe unë mendoja se justifikimet janë mllastime, se një njeri krijon disa objektiva, disa synime vetes dhe për të bërë çdo gjë në kohën e vet. Gjen kohën. Pra nëse ti do dhe nëse ti ke dëshirë e gjen kohën gjithmonë. Pra ti thua është edhe çështje vullneti. Ku e gjen ti këtë vullnet se unë për shembull e kam shumë të vështirë? Atëherë unë nuk flas për veten, sepse unë çdo gjë e kam të lidhur dhe më pëlqen. Për mua aktiviteti fizik, lojra, sporti është nuk mund të jetoj dot pa to, po flas për pjesën tjetër, për pjesën e personave që janë drejtues të institucioneve të rëndësishme, që kanë një jetë ngarkuar, që kanë detyra të rëndësishme brenda dhe jashtë vendit. Janë shumë korrekte edhe me pjesën e ardhjes në palestër. Nuk e di, mua më motivojnë dëshira që ato kanë, qoftë ftohtë, qoftë ngarkesën që kanë punë, shtyn oraret edhe vinë dhe në orët e vona. Ne themi që gjithë puna është sa të nisë, po nisi pastaj? Sa të nisë dhe sa vullnet ke ti për të çuar një gjë deri në fund. Landa, sa efekt ka aktiviteti fizik në kushtet e shtëpive ku ne jemi? As nuk dalim, as lëvizim, as kemi punë të rënda, madje kemi shtuar edhe dozën e ushqimit. Po, kjo është një pyetje të gjithëve, a ka efekt ushtrimet fizike në kushtet e shtëpisë? Dua të them se çdo njëri nga ne e një më së miri veten e ti, e një metabolizmin e ti dhe i di sa merë dhe sa hargjon. Duke bërë neve një përlogaritje të thjesht të metabolizmit bazal, të se cilit të tonin, pra se cilit duhet bëjë metabolizmin e ti, ose të njohë veten e ti, atëherë neve është shumë e thjesht për të krijuar një stërvitje të vetes tonë. Pra,
nëse neve nuk stërvitemi, jemi pasiv, mundojmi që të ham ato ushqime që janë të domosdoshme, pra ushqime që nuk depozitojnë. Dhe sigurisht të kryem aktivitet fizik të moderuar. Diçka që të pëlqen, vër një muzik, vendos kufjen vesh, mjafton që ti të lëvizësh të djersisht dhe shumë mirë. Shumë mirë. Çfarë ushtrimesh në kushte shtëpie na sugjeron ose je duke u dhënë ndjekës vet në rrjetet sociale? Atëherë, ushtrime që kanë efektivitet dhe që janë të moderuara dhe që unë nuk mund të rrezikoj që juve mund të bëni ndonjë dëmtim, janë ushtrimet e thjeshta, kardio, ushtrimet aerobike. Që do të thotë? Me një ritëm muzikor, ti mjafton qoftë një kërcim, qoftë një lëvizje, qoftë zhvendosje, prekjet e vogla, të cilët vënë lëvizje të gjithë grupit muskujt dhe ku frymarrja jote, pra kapaciteti respirator, frymarrja nuk e kalon 130-140 ora në minutë. Kjo quhet stërvitje aerobike. Dhe pasi ne vetë kemi djersitur, kemi krijuar një 20-30 minuta, një lloj djersa në trup, jemi gati për të bërë ushtrime për grup muskuj të ndryshëm të trupit, të cilat unë i kam demonstruar, ushtrime për krahët, ushtrime për barkun, ushtrime për të gjithë muskujt, por pa i dëmtuar ato. Pra jo ushtrime të gradës vështirë. Po, kam një pyetje që më intereson dhe mua, por edhe atyre që po na ndjekin, besoj. Duhet patjetër që të arrijë djersitja që të bësh ushtrime, apo janë të vlefshme ato ushtrime që bën dhe pa djersitur, sepse ka ushtrime të lehta që nuk çojnë në djersitje. Paraprakisht, për para se trupi të marrë një ngarkesë, duhet që të kryej ushtrimet e nxjemjes përgjithshme. Atëherë ai është gati për të punuar. Nuk mund të them unë që unë do bëj muskujt e barkut nëse unë nuk kam djersitur. Pra, nëpërmjet djersës qarkullon gjaku dhe shkon ato muskuj ku qoftë duhet ushqehen, qoftë duhet të djegin ose qoftë duhet të ndërtohen. Është shumë e rëndësishme ushtrimet e nxjemjes dhe sapo të fillojmë të djersim. Nëpërmjet djersës neve nxjerrim toksinat, nëpërmjet djersës neve nxjerrim yndyrën, nëpërmjet djersës neve tregojmë që ka ndodhur një proces kimik në organizmin ton, i cili na jep në favorizon për të vazhduar pjesën tjetër të aktivitetit. Po, sa minuta mendon ti se na mjaftojnë për aktivitet fizik në ditë, tani që jemi mbyllur në shtëpi, pra brenda ditës? Flasim për të gjithë kategoritë e njerëzve, jo për ata që merren rregullisht me aktivitet fizik. Besoj se janë të mjaftueshëm 30-40 minuta, edhe një orë është mirë, se jemi shumë pasiv. Pra, po minimalja 15 minuta apo deri në 30 minuta është më mirë? 15 minuta më duket shumë pak. Më duket sikur e përkëdhel edhe thjesht e lë të flër, pra. E kuptoj. Po si mund të kemi një ushtrim një herë në 2 ditë apo është mirë çdo ditë, pra norma? Atëherë, me aktivitetin fizik që ndodhet në shtëpi, që bëjmë të moderuar, edhe sikur ti bësh çdo ditë 30 deri në 40 minuta është shumë mirë. Është asnjë stres, i bën muskujt më aktiv, ti të bëhet të ndihesh më lehtë. Qoftë edhe bashkë me familjen, mund të krijosh mini cirkuite, disa programe, i bën njëri pas tjetrit dhe bën në formë argëtuese. Pra, ti bën llojeve të ndryshme, sepse e pasive nuk i jep ngarkesën e madhe muskulit që ka nevojë për pushim. Po. Çdo ditë. Përveç ushtrimeve që instruktorët ndryshëm po japin në rrjetet sociale, besoj të mira janë edhe ushtrime që ne mund t'i shohim edhe mund t'i shkarkojmë nga rrjeti social YouTube, apo jo? Apo duhet bërë një përzgjedhje të këtyre? Shka, është shumë e rëndësishme që një person të përzgjedhë ato ushtrime që i përshtaten. Nuk mund dhe mund të bëj ushtrime për shumë me peshat, ngrej peshat të mëdha, kur unë nuk di teknikën e sakt të ushtrimit, mund të dëmtoj një artikulacion, mund të bëj një tezë gjatje muskuli, mund të bëj një ruptur të pjeshme. Pra ndaj, neve duhet i përgjedhim ato ushtrime që nëmban dhe kapaciteti respirator, se për shumë ka programin YouTube që ka tabata, ushtrime kardio, kardio të fort, por që ty nuk të mban kapaciteti respirator dhe kalon ushtrime anaerobike. Pra frymarrja jote nuk është më e rregullt dhe ti mendon se po djek, por realisht nuk djek. Thjesht nuk ndodh ai frymshkombimi, jo më që të djegi. Është shumë e rëndësishme për përzgjedhja, që secili nga ne të përzgjedh ato lloj materiale që ati i duken të përshtatshme, pra që ka kapacitet respirator, ti përballoj që muskujt e ti mund t'i mbajnë dhe që nuk kërkojnë teknikë të lartë ekzekutimi. Po, tani që ne jemi në shtëpi, si mund ta kombinojmë ushqimin me ushtrimet sportive? Okej, kemi tre kategori për të stërvitur. Kategoria e parë është persona që duan të humbasin në peshë. Kategoria e dytë janë personat që duan të marrin peshë dhe kategoria e tretë janë personat që janë mirë thjesht duan një tonifikim. Flasim për kategorinë e parë, për personat që duan të humbasin peshë. Është fare thjesht që ajo që ti merr duhet të jetë më e vogël se sa ajo që ti harxhon, pra që të mos krijojë rezerva.
neve të diegim ato rezerva që trupi ka. U mundojmë t'i marim ato ushqime të domosdoshme që ka nevoja bazike trupi, por pa i te kaluar. Për shumë të evitojmë brumrat, të skuqurat, yndyrnat, të konsumojmë më shumë ushqimet që i asimilon trupi. Jon edhe ushtrimet kardio, në rastin e parë. Flasim në rastin e dytë ku personat janë të dobët dhe ka nevojë që të kërkojnë masë muskulore dhe që të kenë qëndrueshmëri në kryerjen e ushtrimeve. Do marrim ato ushqime që neve ndihmojnë muskulit të forcohet, që janë fibrat, proteinat, vitaminat, mishi, peshku, veza, produktet e qumshit dhe të kryem aktivitet fizik dhe të ushqemi pas një ore, pas i kemi mbaruar aktivitetin fizik, ti marim ato ushqime që të ndërtojmë muskulin. Dorsa për kategorin tjetër, që thjesht duan të mbajnë trupin në formë, se janë në një formë të mirë, do marim ushqime dhe ushqesh shëndetshëm dhe do kryen një aktivitet të regull 3 deri në 4 herë në javë. Besoj që kjo pjesa e ushqimit edhe kjo është çështje zgjedhje dhe vullneti të ka rastisur të ndodhë ty ndërsa je në shtëpi që ta shkelësh pak kufirin e ushqimit? Realisht unë jam pak strikte në mënyrën e të ushqyerit, përpiqem që edhe familja të ushqehet shëndetshëm, nuk e te kaloj, ndot rrall, që nuk mundem, domethënë nuk di të gatuaj ëmbëlsira se nuk i ha ëmbëlsira. Domethënë kur e mendoj se si bëhet një ëmbëlsir, them nuk e konsumoj fare, se më duket prandaj unë nuk di të gatuaj ëmbëlsira. Edhe jam e kujdesshme dhe uroj që secili nga ne të mendoj mirë gjërat çfarë ha. Ti ja jo çka ha në fund fundit. Nuk mundet unë sado që të bëj aktivitet fizik gjithë ditën të lodhem, nëse unë nuk kam një dietë të balancuar, një regjim ushqimor, të mirë është e pamundur. Po, se këto kohë që ne jemi mbyllur në shtëpi, kjo është ankesa e njerëzve që janë të tunduar edhe nuk po rezistojnë përballë ushqimit. Unë nuk e di, unë gjithmonë jam lavaman, gjithmonë jam kuzhinë, gjithmonë jam duke gatuar, nuk e di, po argëtohem shumë. Më pëlqen kjo pjesë, më pëlqen që të krijoj gjëra të reja por me gjëra të shëndetshme. Për shembull, mëngjesi im do të ishte një omlet me perime ose një vezë zjarr. Për fëmijët përpiqem që se ata janë fëmijë, janë në rritje, përpiqem të bëj krepa dhe t'i mbush me perimet, me karrotën, me brokolin. Përpiqem t'ua bëj në formë të tillë që edukoj dhe fëmijët. Vati drekës, meqense unë ngrihemi vonë tani, dhe unë përpiqem mëngjesin e ha shumë vonë, e ha diku nga ora 11, 12, drekën i bie që ta ha para live-it ose pas live-it, drekë darkë bashkë. Mjafton një gjellë shtëpie, sallatë, edhe gjysë fete buk në rastin tim. Dhe darkën, pas aktivitetit fizik, përgatis një smoothie të mirë, me fruta, me kos, me drithra, edhe çaj, konsumoj çaj. Edhe çaj, çaj mali me limon, e thjesht fare. Po, mirë kam një pyetje me që më dole tek pjesa ushqimeve. Çokolata e zezë, duhet konsumuar? Shka, një pjesë, kur më pyesin për ëmbëlsirat, nuk e di se njerëzit nuk jetojnë dot, se unë nuk i dua fare ëmbëlsirat. Maksimumi mund të ha një lugë mjalt një herë në muaj. Ose frutë, ëmbëlsirën e marr nga frutë, atë është më thonë sakaridje thjeshtë, asimilohet mirë nga organizmi. Çokolata e zezë shumë veta dhe personat që ushtrojnë palestër e përdorin. Personalisht nuk është që e shijoj dhe nuk di çfarë të them, por nuk dëmton, por në masë. Shije duhet balancuar, qoftë që të kripurat ose të ëmbla. Po, e drejt. Jam shumë interesuar edhe për fëmijët. A duhen përfshirë fëmijët në aktivitet fizik? Unë jam person që e kam pjesën më të madhe të kohës jashtë, punoj me gjimnazist, punoj me pjesën tjetër në palestër dhe nuk paramerem shumë me fëmijët. Dhe kjo kohë që më ka bërë të qëndroj në shtëpi, po i shijoj fëmijët, po shijoj dhe po i bëj aktivitet fizik argëtues bashkë me ta. Do të thënë do të rekomandoja dhe të gjithë nëna ose të gjithë familja të organizoni fëmijët stërvitje të tilla argëtuese, pra në formë loje, në formë gare, në formë mini cirkuitesh të vogla, me dy topa, kush shkon i vendos topat më shpejt te godat e mëdha. E kupton, e bëjmë në formë gare, ndërkohë 20-30 minuta ato argëtohen, edhe kalojnë kohë me ne. Po. Ndërkohë kur shikon në fund janë djersitur. Po, këto janë disa nga ushtrimet. Po kam një pyetje, a mund përfshihen fëmijët për shembull nga mosha 10 vjeç e sipër me ushtrimet e të rriturve?
10 vjeç e sipër është pak e vogël, unë do të thosh mbi 16 vjeç në ushtrimet e thjeshta. Por shumë ushtrimet aerobike, ushtrimet me kërcim mund t'i bëjnë fëmijët, por kur vjen puna pastaj në ekzekutimin e ushtrimeve të ndryshme për tricepsin ose për muskujt e tjerë, jam pak skeptike te kjo pjesë, por që në ushtrimet aerobike patjetër që lëvizja i bën shumë mirë. Po, si ke mundur ti ta mbash aktiv familjen tënde? Ndoshta janë mësuar me ty duke qenë se të kanë tërkohë në shtëpi dhe je një nxitës për fëmijët e tu dhe për bashortin. Janë dhe ata po aq aktiv sa ti në ushtrimet fizike? Faktikisht, kur e shikoj, po të shikoni pjesën tjetër të familjes time kur unë bëj live-in, do shikoni që gjithë familja është duke u stërvitur. Bashkëshorti im shkon tek dhoma, ka marrë gjira dhe vazhdon stërvitjen ndërkohë që unë bëj live-in. Esteri mundohet ka fiksuar telefonin edhe bën ushtrimet aerobike me mua, ndërsa Mateo nga ana tjetër ka bërë një rrugicë në formë stepi. Edhe më pëlqen që janë të gjithë aktiv, ose kur më shikojnë duke gatuar, fillojnë edhe vendosin nota, unë mendoj që mami sot meriton këtë, bravo mami, e gocë e mirë, thot Mateo. E po, ti e një nxitje e mirë për shtëpinë. Ose, nuk e di, më pëlqen, të gjitha në shpineve i bëjmë formë loje, qoftë edhe për enët. Shumë mirë. Bëjmë një loj, ku shumë shkon lanë enët. Po, shumë, që ka shumë e mirë kjo loj. Po, unë humë gjithë ma. Landa, ne do donim edhe një përmledhje që pra cilat janë benefitet e një aktiviteti fizik në shtëpi, për ata që po na shohin në këto momente. Atëherë, mos mendoni që të bësh aktivitet fizik në shtëpi është e pamundur. Mjafton që ju të keni vullnet dhe të përpiqeni sot pak, nesër pak më shumë, dhe ditët e tjera duke vinë, duke ardhur akoma më mirë, se aktiviteti fizik largon stresin, aktiviteti fizik të bën më social, të bën të ndjesh mirë, dhe kur je në grup, për shumë në live-et, aktiviteti fizik të motivon, se ti je në grup, je duke e bërë aktiviteti fizik me personat që ti nje, ose me personat që nuk i nje, por që të motivon që ta qosh deri në fundë. Dhe inkurajoj të gjitha vajzat, gratë, familjarët, fëmijët që të merren me aktivitet fizik sepse i bën që të ndjehen mirë. Dhe nëse nuk kanë një program të mirë fill, mjaftoj që të më ndjekin në rrjetin social Instagram, unë do të jem live duke bërë një program të moderuar për të gjithë, jo vetëm për vajzat që vinë palestër, por ato kam kënaqësi që ta bëj programin, por jam përpjekur që të gjithë përfshijë njerëzit dhe në ditët që nuk jam live, postoj në faqen e Instagramit ushtrime të thjeshta në kushtet e shtëpisë që të gjithë mund t'i bëjnë. Faqja e Instagramit është Aerobics for Women. Po. Sa herë je live gjatë javës? 3 deri në 4 herë jam rregullisht live në orën 7 në dark, ndërsa ditët e tjera kur nuk jam kam publikuar një program të cilët mund ta kryej. E do të ndjekim me kënaqësi. Unë të falenderoj, Landa. Unë të falenderoj për gjitha këshillat që na dhe dhe unë uroj të jeni mirë familjarisht e sa më shpejt rikthim në normalitet. Me shpresën të Zotit dhe me besimin tek njëri tjetri se do ja dalim, unë ju falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi gjithmonë, faktikisht është kënaqësi. Tek televizioni, tek Radio 7, për mua ka vite që e ndjek dhe që ju kam shumë për zemër. Është kënaqësi dhe unë të falenderoj vërtet. Ju përqafoj të gjithëve. Edhe ne. Një jetë e bukur nuk ndodhë rastësish, por ndërtohet çdo ditë me sport, me përkujdesje, me ushqim të mirë. Kemi ardhur në fund të programit Familja 7, uroj ditë të bukura, me paqen vazhdim, do takojmë të shtunën e ardhshme.